Sipas burimeve që vinë nga sektori I kundërkrimit ekonomiko-financiar, mësohet se janë proceduar penalisht dy ish elektricistë të kompanisë OSHEE në Pogradec. Të njëjtat burime pohojnë se materialet për dy shtetas që kanë qenë punonjës të OSHEE janë referuar prokurorisë rrethi gjyqësor të Pogradecit. Procedimi ndaj tyre filloi pas akuzës së bërë nga një shtetas banues në Vërdov, I cili deklaron se të dy punojësit e OSHEE në vitin 2008-2009, duke qenë me detyrë elektricist pranë kompanisë OSHEE në Pogradec, nuk kanë kryer derdhjen e regjistrimit të pagesave të energjisë elektrike në bankë, pikërisht për këtë shtetas, dhe përpasoj ky shtetas rezulton debitor. Për këtë çështje materialet që ju referuan prokurorisë Të dy shtetasit, ish punonjës të OSHEE, janë të dyshuar për konsumimin e veprës penale, shpërdorimi detyrës.